Gjendet t'i vrarë 13 vjeçari me armë zjarri. Një ngjarje shokuese ka ndodhur në Vlorë ku një fëmijë është vrarë me armë zjarri. Ngjarja rënd ka ndodhur në njësin Novosel në fshatin fitore pas ditën e kësaj të hënë. Raportohet se i mituri me inicialet M.A. është gjetur me plagë të rënda në banesë nga baba i tij. Ai më njëherë është transportuar në urgjencë në spital, por ishte tepër vonë pasi ka ndruar jetë gjatë rrugës. Policia po kryen veprimet hetimore për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes. Zyrtarisht, policia thotë se dyshohet për vetvrasje. Më datë 10/9/2018, rreth orës 16:40, në fshatin fitore Vlorë, dyshohet se është vetvrar aksidentalisht me armë zjarri një djalë i mitur me Generalitetet M.A. 13 vjeç. Në momentin e ngjarjes, fëmia ka qenë vetëm duke luajtur në një godin ngjitur me banesën, ku dyshohet se është vetvrar aksidentalisht me armë zjarri tip pistolet TT. Grupi hetimor po punon për sqarimin e rrethanave dhe dokumentimin e plotë të ngjarjes.